Zoti Islami, duke nisur nga mungesa në konferencën e Muniut të ditës sotme, a mendoni se më 19 shkurt Edi Rama do të jetë në Washington për të firmosur antarësimin në Bordin e Paqes, ashtu siç deklaroi në kuvend? Jo, ta ndërpres fjalën, prem zotit Ligat, nuk do vej. Nuk e qas njeri. Të lutem, tani, mos ma bëni këtë pyetje se pyetje retorike ka për një gjë brenda. Nuk vete Edi Rama atje, zotri. Nuk e ftojnë atje Edi Rama. Edi Rama nuk e ftuan këtu ku ishte në Davos, do e ftojnë në Amerikë. Jo, zotri, jo. Edi Rama mund vetë në Amerikë. E shikoj pronat që ka atje, pronat e tjetë vllajt, që ka blerë në New York, ku i ka blerë, po jo ta ftojnë zyrtarisht atje, harroj. Duke qenë sa i ftojnë, Duke qenë sa i deklaroi në kuvend se nuk ishte në Davos dhe se do të shkoj vetë në shtëpinë e bardhë për ta firmosur marrëveshjen. Po ç'ke more djalë se je djalë i ri, ç'ke që më ngron evrat tani para se të vetë të flo. Ç'borçi kam. Dhe një të them, nuk e qas njeri Edi Rama në Amerikë. Ai në kuvend mund të bëj çfarë të dojë, të tallet me Zengjinen atje. Nxjerr Zengjinen edhe del Zengjinea, oratore e madhe, edhe tallet dhe ofendon Sali Berishën. Sali Berisha është kolegi i Edi Ramës dhe shok, po unë deri aty nuk dua që ta arrijë sa ta ofendoj dhe një palo famër se që Zengjinea. E kuptohet autoritetin e tij si mashkull, unë dua ta respektoj. Se në fundit ka drejtuar shtetin gati 15 vjet. Është dikush, nuk është askushi. Nuk është Zengjinea, të dalë Zengjinea ta thyej atë edhe ai Gallofi Pandi Pepambuku, që është kryetari i kuvendit, jep të drejtë Zengjineas. Pra që të vëm kokë bisedës, nuk e pranon më njeri Edi Ramën. Unë u bëj thirrje atyre burrave dhe grave të ndeshëm që janë me dy gishtat e dorës atë në atë grupim gangster, që të largohen urgjentisht në Edi Rama, të krijojnë krizë politike, të largohet Edi Rama, largohet dhe ai tjetri dhe të marrën fatet e Shqipërisë në dorë. Intelektual ka sa të duash, burra për të drejtuar shtetin ka sa të duash, burra me energji dhe të jemi në moshë të madhe ka sa të duash, që duam këtë vend dhe që sakrifikojmë për të vënë nga në çdo orë dhe në çdo minutë të ditës, që dalëm vendit Zot. Unë kam thënë se më thonë njerëzit pse nuk del të flasë. Ja po flas, po u drejtojmë shqiptarëve. Çohuni të marrin fatet e vendit në dorë. Çfarë të them më? Zoti Islami, Ambasada Amerikane në një njoftim të saj ku shpjegon vizitën e zyrtarit të lartë amerikan në Shqipëri, pra konkretisht Mark Tevarkovskit, thekson në njoftimin e saj se duke shfaqur forcën e partneritetit në fushën e zbatimit të ligjit mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë dhe luftën e palodhur të administratës Trump kundër krimit të organizuar ndërkombëtar dhe trafikut të narkotikëve, drejtori i zyrës për Europën dhe Azinë i Byros së çështjeve ndërkombëtare të narkotikëve dhe zbatimit të ligjit të Departamentit të Shtetit, Mark Tevarkovski, u takua me përfaqësues të zbatimit të ligjit, drejtësisë, shoqërisë civile dhe misioneve ndërkombëtare në Shqipëri. Shtetet e Bashkuara janë të përqendruar në ofrimin aftësive, mjeteve dhe bashkëpunimit në Shqipëri dhe në rang global për partnerë që ndajnë angazhimin ton për të luftuar kriminalët që dëmtojnë qytetarët e vendeve tona, kërcënojnë kufit tanë dhe cënojnë sigurinë tonë kombëtare. Çfarë do të thotë ky mesazh sipas jush? Atë mesazhin e pas ka marrë me njëra Gaçi dhe ajo Sonja e Akçit dhe ikën ata. E morën vesh ata mesazhin. Që kanë qikë të mënçus, që kanë fare zbatur në të katra. Pra ai mesazhi i thonë Edi Ramës qoron nga pushteti. Ai mesazh është që i thonë Edi Ramës, i thonë drejtësisë, i thonë Spakut, i thonë Byros Kombëtare të Hetimit, merrni situatën në dorë dhe filloni arrestoni kriminalët. E i thonë drejtësisë shqiptare qohu nga gjumi dhe fillo arrestimet, sepse Edi Rama dhe Sali Berisha duan me çdo kusht të rrëmuj, duan me çdo kusht që të ketë gjakderdhje në Shqipëri.
nuk do t'i lëmë, nuk do t'u bëjnë atë qef, atë dëshirë. Atë provokuan pardje që qëllonin policët me shishe molotov. Unë u bëjthirje policëve shqiptarë. Në ratë parë njërë të mos provokojnë. Se ka raste që provokojnë dhe në përmjet civilve, policëve civil që putën në mes të turmës dhe provokojnë. Se këtyre Salihu s'kam që them, sepse Salihu është i vendosur, o javdeke i Aliris, s'ka lidhje tjetër për Salihu. Pra da i nëzirë njërë të protest. Po ata e në budale që nuk e kuptojnë. Salihu vetë ati, ata venë ati për interesat Salihu, jo për interes Shqipërisë, jo për interes e vëndit. Dhe është dallimi mas, është një hendek i mas midis interesave personale të Salihut dhe interesave të Shqipërisë që është në ditë hallit, që s'ka qenë kur kështu, s'ka qenë kur kaq keq. Zoti Islami, duke mbetur te vizita zyrtarit lart amerikan, si është e mundur që po ky zyrtar, por edhe zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, i cili vizitoi disa muaj më parë Shqipërinë, shkoi në SPAK dhe nuk ka takuar asnjë prej këtyre, nuk ka takuar Edi Ramën. Si shpjegohet në këtë rast? Po e shpjeguar, por nuk e njohën më për kryeministrin. Zotëri, dali që se je gazetar me eksperiencë, nuk je ke goxha eksperiencë, 20 vjet. Të thot gjithë ty faqe që nuk është uruar qeveria shqiptare për zgjedhjet dhe nuk janë njohur zgjedhjet nga Amerika, si mund të atakojnë Edi Ramën? Si janë njohur zgjedhjet? Unë e kuptoj përgjigjen, por dua arsyetimin tuaj në raport me audiencën. Pra, audienca, të gjithë ata që na dëgjojnë na shikojnë, të cilët i falenderoj me gjithë shpirt që na ndjekin dhe japin mendimet e tyre. Mendimet e tyre, ta kam thënë edhe një herë tjetër, unë i dua si negative dhe pozitive. Unë dua oponencën në çdo fjalë që them. Dhe i falenderoj shumë ata që më bëjnë, jo ata që më thonë mireke, se që e kam mirën ti dhe vetë unë. Po dua të më thonë, të më bëjnë oponencë që të shikojmë çfarë themi keq dhe çfarë duhet themi më mirë. Pra, gjithmonë oponenca të jetë konstruktive. Dhe unë po ju them prapë juve dhe opinionit publik. Ta marrë në vesh të tërë që Edi Rama ka përfunduar si kryeminist. Qeveria e tij ka rënë, nuk ke më qeveri. Dhe fakt është ai votimi hemafrodit i gjykatës kushtetuese 4-4. Po e quaj votim hemafrodit, votim ai, dhe si vendim. Pra, gjykata kushtetuese gjeti një rrugë të mesme. Vrafshin veten, thot, me çfarë duam, nuk bëhemi veglat e Edi Ramës. Dhe mirë bën, dhe unë i falenderoj për atë punë, dhe i respektoj, dhe i vlerësoj. Se s'ka zgjidhje tjetër me ata, ai do me çdo kusht, ai do gjakur zotëri, e mirë veç ai do gjak, po ai do gjakur nga tërë se vetë prekacak. Zoti Islami, me që përmendët dhe u ndalët te vendimi i gjykatës kushtetuese, çfarë do të thotë ky vendim i gjykatës kushtetuese për Belinda Ballugun? Dhe si mendoni çfarë do ndodh me vet Ballugun? A do t'i dorëzohet drejtësisë, pra në kuptimin a do të mbaj përgjegjësi për ato për të cilat akuzohet, apo kuvendi dhe vetë Edi Rama do ta mbrojë? Se mbron dot më, tani ai përpiqet të ndryshojë ligjet, ka arritur deri aty sa ndryshojë ligjet kushtetuese. Por nuk ka bërë paket Verhoxha, zotëri. Që kemi quajtur diktator dhe ka qenë diktator. Po tani si do të jeni diktator? Pse si do të Edi Rama diktator? Ai Sali Berisha. Ne kam një pyetje për Sali Berisha direkte. Zoti Berisha, përse nuk veten në rjoll vetëm mbështesësh pranor të rjollit që po biden tokat nga biku yt oligarku Bashkimulaj. O Sali, qou! Bëhu burë dhe të atyre, po ti nuk del do. Sepse po të dalësh në mbrojtje atyre, prish marrëdhëniet me Bashkimulaj që ke bizneset shumë ta me të, si të shtonë media se nuk të dizë. Nuk kam bërë e inventarin e pajisjeve edhe pasurive të ti, as tua. Por akuzohet se je bashkëpunar me të në disa tendera, në disa pronën, në disa objekte. Qohu edhe mos i nxirr njerëzit, mos i nxirr mor njerëzit në rrugë, mor sepse po tallesh, mor se vjen një pim që nga Gjirokastra aty me para borx vjen këtu në Tiranë për të marrë pjesë në protestën tënde. Që nga Gjirokastra vjen, që nga Golemi vjen te Urat Islami. I betuar i vendosur Partinë Demokratike dhe se kupton që ti Sali po e ke trajtuar me kohë.
as atë, as tipin tjetër tim Adriatik Islamaj, se po I them me emra, sepse bashkë me ta kam matur bulevardin me centimetra, plëm për plëm, në për marshinën protesta, dhe tani ti del dhe I kërkon prapë në protesta. Ik largohu zotri, e bëre detyrën tënde si, e mbylle atë karrierën tënde politike. Apo ke qef të vdesësh të karrike? Jo, nuk do vdesësh të karrike. Do të të heqim nga karrike dhe do vesh aty ku ke vendi. Ti rikthehemi sërish pjesës së Edi Ramës dhe raportit tij me drejtësinë, ku sa I përket ndryshimeve në kodin penal ka pasur një reagim nga ambasada amerikane për Euronewsin, ku thekson konkretisht se pavarësia e institucioneve drejtësisë në Shqipëri mbetet thelbësore për bashkëpunimin e vazhdueshëm mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërisë në luftën kundër krimit ndërkombëtar. Nuk kemi koment për çështjet ligjore që janë në proces. Në këtë rast, a është ky një shqetësim për vetë drejtësinë dhe vetë raportet me ndërkombëtarët, sulmet që Edi Rama ka bërë ndaj gjyqtarëve, por edhe ndaj vetë sistemit në tërësi? Jo, kam unë një koment. Kam një koment dhe një koment që unë ja drejtoj ambasadës amerikane dhe si qytetar shqiptar dhe mendoj që ta vlerësoj. Zotëri, nuk është vetëm korupcioni dhe krimi organizuar që po bën Edi Rama dhe narkoshteti që ka krijuar. Por shkatrimi I Shqipërisë, e kuptoni që po shkatron atë Shqipëri për të cilën ju ish presidenti Wilson e mbrojtje Shqipërinë nga thonjt dhe nga dhëmët e serbëve dhe të grekëve, atëre drejt ambasadës. Vazhdoni rrugën e presidentit Wilson. Na mbroni, se porohemi si kom dhe si shtet. Ju lutem na mbroni. Nuk I narkotikët ata që po e shkatrojnë Shqipërinë ka shpopullimi I saj. Zoti Islami, si mendoni çfarë do të ndodh me Belinda Ballugun? A do ta lejoj kuvendi Spakun që t'i hap rrugë arrestimit të saj? Kuvendi nuk do ta lejoj. Se po lejoj atë do thotë që do shkrihet kuvendi, do shkrihet parlamenti, do shkrihet rilindja demokratike, rilindja komuniste. Po në fakt ka një presion. Ka një presion nga Brukseli. Të lutem. Ai presioni Brukselit është ta rrafin me një ull. Jo zotëri. Presioni Brukselit është I tillë. Ose bëj si Edi Rama, ose shkëpusim marrëdhënien dhe mund të tërheqin ambasadat, të dërgojnë vetëm në një të dërguar në një profesor kështu të rangut 3. Vetëm ashtu merr vesh Edi Rama. Nëse nuk merr vesh Edi Rama, thotë ka mirë me europianët. Po të gjune si që kanë bërë Shtetet Bashkuara të Amerikës që nuk kanë lënë një përfaqësuese zëvendës ambasadore në Tiranë dhe nuk sjellën ambasador të jashtëzakonshëm dhe fuqi plot. Fakt, kuptim plot që Amerika nuk është me Edi Ramën, nuk e do Edi Ramën, nuk e shef dot dhe I ka treguar vendin. Dhe besoj dhe shpresoj që sa më shpejt Edi Ramën, Shtetet Bashkuara të Amerikës do ta shpallin non grata. Ndërkohë, po ditën e sotme ambasadori gjerman ka qenë në SPAK, ku ka deklaruar se lufta ndaj krimit organizuar mbetet thelbësore për integrimin në Bashkimin Evropian dhe ka takuar edhe kreun e SPAK-ut Claudian Braun. Si mendoni, a janë të lidhura këto dy ngjarje ku nga njëra anë ambasadori gjerman takon kreun e SPAK-ut dhe ndërkohë Edi Rama nuk është I ftuar në konferencën e sigurisë në Myni? Absolutisht që po. Ambasadori gjerman është në unison me ambasadën amerikane në Tiranë dhe është në unison me politikën e presidentit Donald Trump në Shqipëri. Dhe ambasadori gjerman sot kisht unë e shikoj që I ka nxjerrë dhëmbët Edi Ramës. I ka thënë, zotri, qërou, ik nga pushteti. Po SPAK-u, zotri, është drejtohet nga një komunist dhe është vështirë që ai të marrë vendime, se s'ka dhe këllqe që të marrë vendime të tilla, duhet burë me këllqe atje. E dikush duhet që drejtori SPAK-ut, duhet isha vetë, I rregulloja unë, bëshin apo të bëshin arrestimet.
Po këta janë të pleksur me miqësira, me biznese, me marrëdhënie, me prona, me interesa, me dreq, me të mirë, dhe prandaj vinë rrotull dhe kërkojnë të gjejnë gjithnjë nga një të qartë për të vazhduar të qëndrojnë në pushtet. Zoti Islami, si e shikoni faktin që kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka marrë pjesë në konferencën e sigurisë në Mini dhe mungoi Edi Rama? Në këtë rast, ku qëndron Albin Kurti dhe ku qëndron Edi Rama? Albin Kurti zotërisht një burg shteti, ta dëgjojnë dhe ata që janë në Kosovë. E thash dje në një intervistë në një nga mediat kosovare që kam respekt për të thënë se nuk e njoh mirë punën e tij dhe politikën e tij. Albin Kurti është burg shteti.